Qatë farë pozicionin që nushi bre, ku e ke mësu se kom ditë ma herët unë, po shumë. Do e mo një listë me të shkrim. Që pas me harru se me shëretën e veç një pozicion e mund të. Andi? Shëret. Veç pak. Veç që ta. Ani playboy drejtës. Po shëret ka dal, ka dal se s'është ashtu qysh po menon. Çka? Po s'është ashtu qysh po menon. Po menoj kurgjo, po pasho Andi. Ani stimulus të mi, isholla nuk mi ka, nuk mi ka pi isholla. Shëret, shëret, mblom, shëret, veç, veç, veç ka dal, s'është kallzoj qysh ka bo vaki, veç lem, sqarohem. Nuk më interesu hiç. Dal jashtë. Të shku që ka bën ku të shku. Ku të shku? Kërkon se të shku për 5 minuta jashtë më dal. Shëret, shëret, veç pak, edhe se kam arsye, shëret, shëret, shëret! Çka po vërtet? Po vërtet, a tha që i kam 5 minuta? Po. Mira, po mi len që ato 5 minuta të kallzoj këtë qysh ka bo vaki të sqarohem? S'ki 5 minuta me fol, mu po gati më dal jashtë. Po ti, shëret je, veç më bone gati, që faleminderit. Okej, hajde. Mirë, faleminderit shuki. Unë mos më hamot, mos më qër, mos më qër. Hajde fol, fol, shpejt, fol. Po, qysh kesh më kërë të hec, va, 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 kur e kom pa këto në trotuar. E mërdhit, gjina, e vesh, qysh mu ka Po, hec pa shpejt, nuk zemra, po të mire, mu reshtin në kerë. Po, edhe? Tu ec rrugës me kerë me këto, mu kujtu që unt. Po? Tri ditë s'kish hongër, mu kujtu pulën që e kish ti që 2 muj dit aty në furrë që është. Po, edhe E çka? thash se se hajmë sigur, thash të hepi. Po? Këtë të hongër, e kësë shanë që është të hongër, o po shishëm hajke. Oh, Të hongër, e të hongër, mu kujtu që kur e pash në trotuar që i pat këpucat e shkrime si luli vacër. Edhe çka? Edhe mu kujtu këpucat e gjelbër tatua që tha, Po? si veshi mode me kanë për modës. Po? Thash t'ja jepi, i muri provoj, o po mirë e veshin. Ah, ku, ku? Të e qytu hez mu kujtu tani një farë fustani që e ki ti, që e ki pas në mamit maturës. Po. Që se vesh mo, e Po, thash hajde, t'ja çka? jepi. Mirë, edhe hajde, qështu- jepi, edhe çka? Po, edhe jep, edhe kjo, edhe e mura me përcjell. Po. Të e përcjell, veç o këti kështu më ka këqyr një herë, më ka bo. Oh. O Hamdi, a ka naj sen tjetër gruja jote që s'përdor mo? Edhe pedinte. Qa po më këqyra, së që ashtu që 2 muj ditë s'ma hjep.